A e fillojmë, Anes? Po, fillojmë. Hajde. Mas pari e marrim petën, edhe e prejmë në A mes. më ndihmoj a je në rregull? Jo, në rregull. Që unë po ta mbaj këtu? Tani shkojnë aty prej do trekëndësha. Super. Tregom, a po shtyhesh me mamin kush po gatun më shumë me ma mirë? Mami të ka mësu. Po, jena si ekip. A si ekip. A ndodh ta shpesh mami, po e them kështu në thojza, me keqpërdor. Anes, po vi pi punës, bëne bukën se jem lodh. E bëj vetë, pa më thonë. Pa të thonë, o sa i mirë. Okej, tash, a ma shumë ki qef me i konsumu ushqimet që i gatun ti vetë, a të merr malli me thonë, mam, sot ti gatu diçka se po m'hahet prej teje. Po, si... Çdo fëmi, thuj. Si çdo fëmi, po. Ma shumë ushqimet e mamit. Çka të pëlqen ma shumë prej ushqimeve të mamit? Ushqimet që i bën orizin me perime. Okej. Edhe me fruta deti. A i ke mësu ti recetën? Jo, hala që Hala.